Teleshikues të dashur dhe ju miqtë të radio televizionit Alpse, televizionit parë dhe të vetëm shqiptar në Skandinavi, përshëndetje dhe miqtë të takohemi në sezonën e re dhe rrugtimin ton këtu në Gjurmët. Uroj dhe shpresoj t'ju gjej mirë shëndosh dhe gjithçka ka vajtur mirë për të gjithë dhe se cilin prej jush marë parasysh që kemi jetuar bashkarisht kohrat e rënda të COVID-19. Jemi në prag të zgjedhjeve për të parin e komunës tonë. Zgjedhjet komunale në Republikën e Kosovës, të cilat do të mbahen me 17 tetor të vitit 2021. Dhe ne në ciklin e emisioneve të Gjurmët do kemi tëftuar kandidatët për të parin e komunës Rahovecit dhe gjithashtu edhe kandidatët për asambleist të kuvendit komunal Rahovec. Ndërkohë që unë kam nderin dhe knatësin që i ftuari im i parë në sezonën e re të Gjurmët të jetë zotri Xhafer Bytyqi, kandidat i pavarur për kryetar të komunës Rahovecit, me cilin do të flasim për projektin e ti, me cilin ai po del para elektoratit, po gjithashtu edhe për gjithë atë pjesën ndoshta të rëndësishme për cilën Rahoveci ka nevoj për ndryshim dhe për rifreskim, të lullzoj Rahoveci, sepse jemi dëshmitar që ndoshta shumë pun janë bërë, po edhe shumë të tjera kanë mbetur në gjysmë të rrugës. Përshëndetje profesor, mirë se erdhe, kënaqësi që të kam në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta, përshëndetje për ju dhe të gjithë të rishikues të televizionit Alpse. Të falemderoj shumë për kohën marë parasysh që jemi në një fazë ku jeni të angazhuar edhe pse jo ndoshta fizikisht apo jo me fushatën, por gjithmonë duke respektuar distancën dhe gjithë atë çfar instituti i shëndetësis apo jo në apelon të bëjmë, edhe ju po e bëni këtë gjë. Para se të shkojmë me programin dhe pikët kyqe të programit tuaj, unë do doja pak fjalë për biografin tuaj që edhe teleshikuesit e Alpse-s të njihen me ju personalisht. Kush është Xhafer Bytyqi? Faleminderit. Unë jam Xhafer Bytyqi, kam lindur dhe jam rritur në fshatin Dajn, vitin e fundit me adresë jam të banimit jam në fshatin Zarës të komunës Rahovecit. Jeta ime politike fillon në vitin 1997, kur kam qenë i angazhuar në jetën ilegale për mes levizive kombëtare për shërim. Pastaj me angazhimin tim në luft për 13 muaj, kurse pas luftës kam 10 vite shërbim me levizin kombëtare për shërimin e Kosovës, në KSHK-n në fund të vitit 2010. Nga vitit 2011 kam pas një aktivitet me Partinë Demokratike të Kosovës deri në fushatën e fundit, kurse këtë vit kam vendosur si pavarur të jem përfaqësues i qytetarëve në fushatën elektorale për zgjedhjet lokale 2020. Si erdhi deri, mos them shkëputja nga një subjekt i caktuar politik dhe të jesh i pavarur, apo janë akumuluar mdhefet, padrejtësit dhe gjëra që ndoshta ti edhe personaliteti juaj thjesht nuk ka mundur ti përqafoj, a? Nuk bëhet fjalë për shkëputje ndryshe, bëhet fjalë për mungesë të prosperitetit edhe mungesë të ofrimit të shërbimit politik dhe vizionar për qytetarët nga subjektet politike veçanërisht edhe nga subjektet ku kam qenë në vitet e fundit. I paknoshur me demokracinë e brendshme, i paknoshur me ofertat ndaj qytetarëve që ka bën subjekti, duke pa që nuk po arrin me ofru qytetarit atë që duhet i ofruaj, unë kam arritur që kam orë në përfundim që të shpallë kandidaturën time si kandidat i pavarur, kuptohet në pajtueshmëri, në harmoni edhe me idejet edhe me mendimet e shumë shokëve, miqve, bashkëveprimtarëve politik edhe të jetës së përditshme edhe në aktivitet tjera kulturore sportive ku unë kam bën aktivitet. Unë do doja që unë, po edhe gjithë ne, bashkëqytetarët e tua, po jo të njihemi me programin tuaj dhe pikët në të cilat ju, jo vetëm do të bazoheni, po edhe do e keni fokusin. Si është përmbajtja e programit? Si duke? Fillimisht, unë do të përpiqem që komunës e Rahovecit t'ia sjellë një qeverisje me njerëz profesionistë dhe të dëshmuar,
në fushat e caktuara të cilat do të marrin përgjegjësi për udhëheqjen e dikasterëve ose të drejtorive komunale, duke ikur praktikave të deritanishme nga shevritë paraprake të cilat shpeshherë kanë punuar me praktikantë të dëgjueshëm të cilat I kanë shkuar në mënyrë rigoroze programit ose kërkesave të kryetarit të cilat shpeshherë dhe I kanë dërguar në devijim. Unë do të bëj pak më ndryshe, do të punoj me njerëz profesionistë, do të përpiqem që të punoj me njerëz të zot profesionistë, të cilat jo të jenë të dëgjueshmit të mi, po të jenë bashkëpunëtorët e mi, edhe të jenë të nivelit, po edhe më të kualifikuar, sepse edhe ashtu mendoj që nuk jam më I kualifikuar më I përgatitur. Po jam I gatshëm të punoj me njerëz të fuqishëm të jetës politike dhe profesionale. Doja, sepse është shumë e rëndësishme edhe për vetë elektoratin, tek kjo përgjedhje, do jeni shumë rigoroz, shumë strikt, apo do të ketë edhe këtu anime, ata që ndoshta kanë qenë simpatizant dhe për krasit e tu, edhe ta kanë besuar votën, do e kenë më letë të bënë pjesë e kabinetit tuaj, apo si do tjetë kjo përgjedhje? Të thënë të drejtën, Xhafer Bytyqi ende askujt nuk I ka premtuar një post politik në qërvisin komunore dhe kjo nuk do të ndodhë deri në kualifikimin tim si kryetari komunës. Në fokusin tim janë plot të themi numër I madh I njerëzve profesionistë, ekspertë të fushave të ndryshme, disa për tyre dhe ishë në zonës të mi sepse unë jam në vitin e 19 punës në mësimdhënje, të cilët kanë arritur të kualifikuar bile herë edhe ma shumë se une, dhe të kanë arritur kualifikimet lartat shkencore, po kanë bë punë të rëndësishme profesionale dhe jenë shëndru në ekspert të fushave të ndryshme, po do më dhanë që edhe ata jenë në fokusin tim. Të gjithë ekspertët e lëmive të ndryshme, të cilët unë I kam në fokus, edhe në kontakt, shumicën për tyre I kom konsultua dhe për përpilimin e programit politik, dhe dhe pikave kyqët e programit politik, unë I kam në një farforme atë brumin të quajmë e formimit të qërrisë arshme Pra ajkën e gjithë një koncept. Këtu mund them që nuk më pengon edhe pjesëmarrja e kuadrave që mund t'jenë edhe pjesë të ndonjë partije politike, edhe shpresoj shumë, edhe besoj shumë, edhe në konsultim me disa prej miqve të mi që janë aktiv në partitë ndryshme, janë orë në përfundim se për një kryetar të pavarur nuk janë të pamundura shërbimet që të vinë edhe nga kuadrat profesionale që mund t'jenë në një parti politike. Me gjitha tonë do të fokusohem do thotë që në kabinetin tim të vinë njerëz me kualifikim dhe eksperiencë. Po, dhe historie po tregon që në fakt në han të Elezit pikrisht një kandidat I pavarur është një nga kryetarët më të suksesshëm në Republikën e Kosovës. Pikrisht edhe unë mendoj që një kryetar I pavarur ka mjaft hapësirë për me qenë dur lirë, të thëjmi ne. Dhe gjithë përfshirës. Sepse është një udhëheqje pa shefa, ta shkojmë në thojza. Sepse unë nuk do t'i nështrohëm ose nuk do t'i raportoj askuj tjetër përveç institucionëve shtetërore dhe qytetarit të Rahovecit. Edhe kjo me bën mua komod, po mendoj çdo kandidat ose kryetar të pavarur që të kryej punën në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të bashkëpunoj me njerëz më profesionistë. Gjon që profesionistët të cilët janë në dispozicion, sepse edhe mund të jenë të ngarkuar me punët e tyre në për biznese edhe në fushat të caktume, mirë po ata që janë në dispozicion mendoj që nuk do të ngurojnë të bashkëpunojmë. Unë kam në fokus mjaft për tyre, është një konkurencë që unë e kam brenda vetit, mirë po nuk e kam shfaqas me ata, edhe deri tani edhe nuk I kam premtu askujt, mirë po kam shumë bindje që do tjetë një kabinet I me I veçantit deri tani që është kriju në komunën Rahovecit. Dhe kjo më gëzon në fakt dhe tani do të flasim pikrisht për programin tuaj dhe pikat kyqe apo fokusin tuaj, ku do të jeni të përqendruar? Unë e fillimisht, deshta të theksoj disa pika të cilat janë të themi linja politike e imja, do të institucionet komunale duke filluar nga kryetari e deri të zyrtari me urt të shëndrohen në shërbyes të qytetarit e jo të mbesin zotrinë si që kanë qenë deri në vitet e fundit, ose deri tani, depolitizim dhe shërbimet të mire në fusha si arsimi, shëndetësia, sporti, kultura, aktivitet rinore, aktivitet humanitare e tjerë, jo të jenë aktivitete ku detyrimisht duhet I organizoj zyra kryetarit apo qeveria komunale, po të motivohet, të mbështetet edhe financerisht, edhe me motivacion, edhe me promovime shoqëria civile, cila mund të I bartë kulturën, sportin, humanizmin e tjera, do thotë të depolitizohen, transparencë maksimale në konkurset e punësimit, ne kemi një fshehje të së vërtetës në konkurset, realisht janë transparente,
sepse komuna Rahovecit edhe ka qenë më transparentja, mirë po është diçka tjetër të jetë transparent realiteti, e diçka tjetër të jetë transparent ajo që vendoset në letra, në dokumentet zyrtare. Mendoj që këtu ka mjaft hapësirë që unë jam i orientuar që të jetë transparent realiteti i konkurseve edhe të gjithë kuadrët të njihen të trajtuar, edhe ata që nuk fitojnë të pajtohen me rezultatet sepse kanë pas një konkurrencë më të mirë. Orientimi profesional i investimit kapitale me qëllim zhvillimin ekonomik dhe hapin e vendeve të reja të punës. Unë mendoj që investimet kapitale në komunën e Rahovecit nuk janë bërë me një vizion të qartë, kanë deviju shumë duke u përpjekur që qeveritë komunale të ja plotësojnë dëshirat elektoratit e vet politik, ku kemi devijime të investimeve si orientimin e zonat të caktuara gjeografike duke janë shkaluar plot lokalitetet e tjera ku këtu janë bënë viktim sidomos lagjet të qytetit apo fshatrat e vogla, sepse investimet janë bënë pikat më kryesore më ku ka më shumë komunitet edhe i kanë injoru të voglat edhe pastaj rezultatet kanë evaluar nga pikat e tyre. Pastaj do të shkojmë te llogaridhënia për çdo projekt të investuar në punë, sepse projektet tona shpeshherë lënë hapësirë për të dyshuar për cilësinë edhe për korrekcin e punëve. Hapsir punuosit firmave brenda komunale e josit deri tani që firmat që kanë ardhur me investuar në komunën tonë kanë qenë të afërta me politikat të cilat me partinë politike e cila ka qeverisë Rahovecin. Investime inovative infrastrukturore si pas projekteve të ingjinierve lokal, kemi rastin e projektimit të sheshit të qytetit i cili si projekt është injoruar nga qeveria komunale tërësisht. Unë mendoj që Rahoveci edhe rrethin e Rahovecit kanë mjaft inxhinierë që kanë projekte inovative për qytetin edhe gjatë konsultimeve të mia për krijimin e programit elektoral kom hasë në shumë projekte interesante, të cilat ata i kanë ndërtu vetëm nga pasioni i tyre, nga dashuria për vendin, për vendlindjen e vetë, për qytetin edhe për rrethinën. Zhvillim të infrastrukturës sportive, ne kemi një infrastrukturë sportive të shkatruar, sidomos për sportin e futbollit i cili para dy ditësh ka mbet pa 150 të rinj, sepse për shkak të mos përkrahjes nga qeveria komunale kanë ngel jashtë rrugës, jashtë gorave KF Rahoveri edhe KF Dranosi me rreth 156 futbollistë të rinj. Do të thonë do të përpiqem që ti mbështes, por në radhë por ndërtimet infrastrukturore dhe ndërtimin një stadiumit për cilin do të flasim më vonë, hapjen e tregjeve dhe promovimin e prodhimeve vendore. Ne kemi, do thot, plot hapsirë për promovimin e prodhimeve vendore dhe mënyra se si me hap tregje që çdo produkt i jonit të mos kalbet e hudhët në mbeturina, po çdo produkt ti nështruat tregut edhe ta merë çmimin e merituar dhe që ndjersa e qytetarit të shpaguat. Zhvillim dhe promovim i punëve artizanale nga tradita jonë. Unë po nisim nga linja familjare, kam një hall 86 vjeçar që ende për stërnipat e vetë dhe stërmbesat, qep kostume kombëtare për festat të ndryshme shkollore, edhe një plot gra që punojnë punë artizanale të ndryshme, sidomos veshje, po edhe punë tjera të cilat janë të marginalizuara në punën e tyre dhe nuk kanë asë promovimin e duhur, asë mbështetjen e duhur nga institucionet. Trajnime, asistencë profesionale dhe mbështetjen e investime infrastrukturore për zhvillimin e agroturizmit. Unë mendoj që Rahoveci mund tjetë kryeqyteti i agroturizmit në nivel kombëtar. Pse them kështu? Sepse ne i ofrojmë shtyllat kryesore për zhvillimin e agroturizmit të fillu prej natyrës së bukur, prodhimeve vendore, që kanë bënë me shumë lami, do thëtë, kemi diso që zërohëm pastaj të pika e do thëtë, agroturizmit. Po ashtu, në planin tim është edhe turizmi veror që do të zhvillohet buzë drinit e bardhe, për të cilin komuna e Rahovecit ka diku rreth 30 km gjatësi të bregut të drinit e bardhe. Rahoveci dhe e gjithë komuna, jo vetëm Rahoveci, e ka një lloj droje kur janë këto projektet madhore. Kemi të themi një përvoj shumë të hidhur me palestrën, na e ndashur 12 vite që palestrët të bëhet gati. Do jetë e njëjta edhe për sheshin apo finalizimi i sheshit do me ju si kryetar do finalizohet apo do kryen punimet në një kohë më të shkurtër. Si e mendoni këtë gjë? Mirë, faleminderit shumë për pyetjen, një pyetje e domosdoshme dhe e rëndësishme.
Unë fillimisht duhet të lidhe me një projekt që i paraprin të gjitha projekteve të mija, sepse po të shohësh një komunë, me të zhvilluar duhet të duash atë komunë, duhet të ndjesh nga ofër e zhvillimet jetësore në komunë. Hapi parë që do të marrone, për me zhvillu, me orë derit e zhvillimi komunal, ko me qenë qarkullimi njerëzor brenda komunal, po edhe prurjet nga jashtë. E çarkullimin njerëzor brenda komunalun do ta bëj përmes një organizimi të transportit publik, duke i lidhur me linjat të transportit publik të gjitha vendbanimet, fillimisht rreth 80% që ka infrastrukturë të gatshme, me përshtatjen e disonimeve më të vështira, të cilët mund bëhen ndërhyrje me një afat shumë të shkurtër, të mund të rregullohen dhe të përshtaten për funksionimin e një transporti publik, i cili çdo qytetar të Rahovecit mund ta sjellë në qendrën në qendrën e vetë në qytetin e Rahovecit. Për shembull, një i ri që ka gjen kohë, pse të mos vijë të paktën një herë ose dy herë në muaj në Rahovec ta pi një kafe në Rahovec, por gjithmonë të pi kafe në fshatin e tij. Pse të mos kontaktoj me gjeneratën e tij në qytet? Po pse edhe një i qytetit të mos shkojë në fshatin e fundit të komunës ta pi një kafe ose ta bëjë një bashkëpunim me një mik të vjetër ose me një vizitë miqësore. Do të kjo është orientimi. Ky projekt do ta fusë në çarkullim komplet komunën duke filluar nga nxënësit, udhëtimin e tyre në shkollë, orientimin e nxënësve në shkollat brenda komunale, udhëtimin e zyrtarëve nëpër institucione në qytet, të cilë kjo do ta shkarkon edhe nevojën, do t'i shkarkon parkingjet, edhe nevojën për parkingjet do ta zvoglon për shkak se shumica duke tentuar të kursejnë shpenzimet e tyre rrugore, mund të çarkullojnë me linjat e transport publik. Pastaj kemi plot familjarë që janë të ngujuar nëpër shtëpi, po flas për çiftet e vjetra, familjarë të cilëve kanë migruar. Edhe ata mund të gjejnë mundësi për me çarkullu shumë më tepër për lajmërim nëpër institucionet shtetërore, për blerje të gjësendëve, për të marrë shërbime mjekësore e tjera. Po ashtu ju jep mundësi edhe gjeneratave të reja që të kenë çase me shërbimet në qytet. Të fillu prej kurseve të ndryshme sportit, pjesëmarrjen e trajnime sportive në gara, tifozëri të ndryshme e tjera. Që do thotë, ky projekt e fut në qarkullim komplet shoqërinë e komunës. Sa i përket projektit të sheshit të qytetit, sheshi i qytetit për mua është një pikë e shumë e ndjeshme, për dy arsye. E para, sepse qytetit i mungon realisht një shesh i mirëfill bashkohor, duke i ruajtur edhe nuancat kuptohet tradicionale, mirë po sheshi i qytetit për mua është një shtylla kryesore e zhvillimit të qytetit të Rahovecit, i cili do t'ja sjell qytetit një zhvillim krejt ndryshe dhe do t'i sjell, duhet t'i sjell. Do thotë sheshi i ri duhet t'i sjell Rahovecit vizitor edhe nga vendbanimi më i fundit shqiptar të paktën, nëse jo edhe ndërkombëtar. Ndryshimi i sheshit do thotë zhvendosje e stadiumit. Do të kjo e prek edhe ndjeshmërinë e stadiumit. Qeveria aktuale ka para pa, në radhë pare e ka lanë onash një projekt shumë të mirë të inxhinierëve vendorë, të cilët kanë ofruar më të mirë projektin se sa projekti që është aprovuar dhe që ka fituar konkursin. Mirë po, projekti vendor mund ka pëlqyer më tepër edhe kom pa edhe nga opinioni i rrjeteve sociale që edhe qytetarëve të Rahovecit ka pëlqyer më shumë projekti i inxhinierëve vendorë që prapë megjithatë edhe atë projektun e mendoj me i propozu disa ndryshime të vogla, të cilat kuptohet duhet t'i aprovojnë edhe propozimet e mia duhet t'i aprovojnë inxhinierët profesionistë. Ndërtimi, lokacioni i caktuar nga qeveria aktuale për ndërtimin e stadiumit është diku 5 km të epopeja, që kjo është 5 km mbi qytet, mbi sheshin e qytetit, themi 5 km për të qenë korrekt. Dhe kjo e largon aq shumë stadiumin nga qytetari, nga sportisti, qoftëria deri te profesionisti, nga qytetarë, nga tifozë, nga të gjitha, po edhe ata tifozë që vinë me ekipet mysafire, nuk do të frekuentojnë fare qytetin nëse stadiumi ndërtohet epopeja që kësë. Pra ndaj ne duhet të fusim në brëndi të komunës tonë, në mënyrë që çdo pjesëmarrës në stadium të çarkullojë në për qytet, që të ketë mundësi të pi një makjato, të blej një shishe verë, të kontaktoj një mik, të sjell diçka, të marrë diçka. E ke parasysh do të thotë çarkullimin njerëzor. Në çdo ku në botë këto investimet kapitale kanë këtë synim, futin në qarkullim të shoqërisë edhe me kalu buzë shërbimeve që fare i ofran edhe vendbanimi, lokaliteti, sepse po të vi dikush me poni në ndeshje futbolit të epopeja u që kësë, aj do të nguroj që të nëshuat prapë në qytet të ablen një litër verë, po kur den nga qyteti vetëm sa për kur eshte e mund të ablen një litër verë që përfiton për dhullusin këtë rast
do të fillon një shërkullim, ose me mishtë e ti mund të ullën një kafeteri të pinë një rënd kafe, apo pije tjera, ose të ushqehen. Stadiumi si pas projektit tim do të kaloj në poshtë qytetit, do thotë në relacionin mes qytetit dhe firmës Podrumi Stone Castle, do të në këtë relacion duhet të ndërtuat detyrimisht një stadium i madh, ku synimet e mija janë që të krijojmë një parcel ku që lejon ndërtimin e një stadiumi me premosa ndërkombëtare, sepse Rahovecit me gjithë këto bukurie, këto zhvillime bujqësore, me këtë natyrë të bukur, këto shërbime që i ka, sidomos rrushin, prodhimet e rrushit, po edhe për kulturën e turshit, të gjitha ato, ofron shërbime shumë interesante për çdo vizitor. Prandaj unë them që qyteti duhet të synojë, Rahovecit duhet të synojë një stadium me promosa ndërkombëtare, në mënyrë që të jetë vend i zhvillimit edhe të ndeshjeve ndërkombëtare të kombëtarëve së përfaqësuesve Kosovës, kombëtarëve shqiptare, po pse të mos jetë edhe një nga pikat ku mund të zhvillohet në të ardhmen një ndeshje, një kampionat evropian apo botëror i cili mund të zhvillohet në shtetet ballkanike. Apo të paktën të vi një nga kombëtarët e mëdha dhe të bën stërvitje në stadiumin e Rahovecit edhe të mbush dhomat e hoteleve të qytetit të Rahovecit. Pse të mos shohim ne hyjet e futbollit botëror apo të sporteve tjera në qytet të Rahovecit? Po vetëm të shohim këta futbollistan, do thotë jemi izoluar në mungesë të infrastrukturës. E kemi pa impaktin që ka pas palestra Bizarrisma, që do thotë një impakt shumë më të madh mund ta ketë një stadium i futbollit. Prandaj unë insistoj që stadiumi të zhvendoset poshtë qytetit dhe të jetë në shërbim të sportistëve. E dorën në zemër mbetja e stadiumit në qytet do të ishte shumë më e mirë për botën e futbollit anadrinas Rahovecian. Mirë po, kërkesa qytetare për një edhe nevoja për një qendër, për një shesh e bën të pamundur mbetjen në stadiumin në qytet. Mirë po, rrëmja poshtë qytetit dhe stadiumit krijon mundësi edhe të çakullimit të kontaktit të qytetarit për shkak se kemi plot linja që shkojnë për Gjakov, Rahovec, Gjakov, Prizren, Ratkos. Kurse në krahun tjetër kemi vetëm linjat që shkojnë për Prishtinë që janë shumë pakta për me pas çase qytetarë të drejtë për drejt me stadiumin. Po ashtu stadiumi sheshi i qytetit mendoj nga ai që është projektuar nga inxhinierët, kërkesa ime është që aty të ndërtohet edhe një teatr modern, teatr i cili do të shoqërohet edhe me zyre hapësira zyrtare për drejtorinë e kulturës, sepse unë mendoj që drejtoria e kulturës nuk e ka vendin në komunën e Rahovecit, po duhet të zhvendosë afër hapsirave dhe objekteve kulturore, sportive dhe sheshëve ku të zhvillohen aktivitetet, tjetë më afër aktiviteteve, tjetë më afër gjdo personajë në aktivitetet kulturore, sportive, rinore që zhvillohen, sepse dikush mund të ketë nevoj për një shkres, dikush mund të ketë nevoj për një rekuizit që mund tjetë në zyret e drejtorisë, dikush mund të ketë nevoj me pas qase me zyrtarën e drejtorisë edhe e ka aty afër, etj. Objektet që janë prapame në projekt më ndërtu, të parkingu i hotelit, ndryshimet e hoteli, po edhe parkingu që parashijet të parkingu i palesës me Zarisma, po edhe vetë teatri mund të bëhen, themi pra afatin kohor që ju pytet më parë, mund të bëhen një afat më të shkurt nëse ne i ofrojmë investitorëve privat përmes një bashkëpunimi publiko-privat, ku komuna Rahovecit nënshkruan marrëveshje që investimin në objektet afarisë të banesore të kryej një investitor privat, i cili pastaj përqindjen e vet të pronës që e fiton me investimin e tij e tregton, e shet edhe e nxjerr fitimin e vet, investimin e vet, apo e shfrytëzon në mënyrën e vet, kurse pjesa përqindja e mbetur për komunën futet në funksion të komunës apo të qytetarëve, mbarësisht se si e menaxhon pastaj komuna me mbështetjen e kuvendit komunal. Mirë po, ajo që është e rëndësishme më ndërtu objektet kapitale që janë shumë të kushtueshme për me dhënë një shtys zhvillimit më të shpejt të parkut ose të sheshit të qytetit. Kurse pikat të cilat nuk ka interes për ose nuk mund të shkohet me bashkëpunim publiko-privat, mund të koncentrohen buxheti komunal nga buxheti i brendshëm edhe të investohen ato nyjet që janë të pamundura që të jenë bëhen përmes bashkëpunimit publiko-privat. Se në fund fundit edhe ato pjesë që privatizohen, të themin nga ndërtimet e bashkëpunimit publiko-privat, do të përfitojnë qytetarët tonë, do të krijohen hapësira banimi për qytetarët tonë, do të krijohen objekt lokale afariste ku do të punojnë prapë qytetarët tonë. Thjesht në fokus është ekonomia familjare e qytetarëve tonë, e cila duhet të zhvillohet. Po. Duke mos dasht ju ndërpres, mirë po nuk mundem pa ju ndërpretu, sepse po flasim për investimin apo investitorët publiko-privat.
me ju si kryetar I arshëm I komunës Rahovecit do ketë lehtësira edhe për diasporën, marë parasysh që komuna e Rahovecit e ka një nga diasporat më të forta në Republikën e Kosovës? Pika kryesore e zhvillimit që une shoh pastaj për zhvillimin ekonomik të drejt për drejt, se ne jemi tre bujqësore, bile na quen me të drejt edhe kryeqyteti I bujqësis, pika kryesore ime që do të sjellë një risi në zhvillimin ekonomik dhe në krijimin e vendeve të reja të punës, është agroturizmi. Agroturizmi ofron shfrytëzimin e gjeografisë bukur të komunës tonë, ofron hapin zhvillimin ekonomik sepse sjell turizëm në komunë, sjell vizitor të shumë, të cilët nuk do të vinë me duar në xhepa dhe të kthehen me duar në xhepa, po do të vinë me xhepa plot, do të shërbehen edhe do të kthehen me duar plot, me mondra shërbime edhe me barkun plot nga ushqimet e tona të shishme tradicionale. Tashti, për të zhvilluar agroturizmi mbështet në katër shtylla kryesore që unë I kom fokusu, bukuritë natyrore që ne I kemi, prodhimi vendor, ushqimi tradicional dhe mikpritja. Të gjitha këto katër shtylla ne I kemi nga kultura jone përditshme shekuj me radhë. Vendet e bukura natyrore, të cilat janë pothuajse afër çdo fshati ku kemi hapësira të bukura natyrore dhe mund të ketë zhvillim të agroturizmit, po edhe linjën e bregun e Drinit të Bardhë, që po rifeksoj është dikun linjë rreth 30 km, ne mund të ofrojmë asistencë me investime, me përkraje që të zhvillohet agroturizmi në këto, duke në radhë parë duke bërë trajnime profesionale për përgatitjen e një stafi të interesuar për ose investorëve të mundshëm për me zhvillu pika agroturistike, pastaj përkraja këtyre pikave përmes investimeve komunale në radhë parë përmes infrastrukturës, po ndoshta edhe përmes mënyrave tjera lehtësim I procedurave zyrtare për investime në pikat e caktuara, dhënien në shfrytëzim të hapësirave që janë prona publike edhe mund të jepen në shfrytëzim për investitorët, duke bërë lehtësira maksimale të mundshme në planin e pagesës qirase ose të shërbimit që ata marrin, ndoshta të lirohen fare përmes kuptohet përmes kuvendit komunal, përkrahas kuvendit komunal, dhe këto pika pastaj mund të jenë hapsirë interesante për diaspora. Po dalë të pyetja juaj, sepse diaspora, unë një plak mjaft miq familjar, edhe të një shumë të tjerë që janë të interesuar të kthehen si investitor në vendlindje. Pas një jetë 20-30 vjeçare ose 15 vjeçare, pas I kanë akumulu një ekonomi, apo mund të kthehen totalisht, po disa kanë dëshirë dhe të investuar që familja e mbetur në Kosovë të gjej hapësirë punimi dhe të mos jetë e detyrueshme të migrojë edhe kjo pjesë e mbetur në Kosovë. Pastaj edhe për zbutur automatikisht edhe papunësinë. Kjo drejt për drejt e zhvillon ekonominë edhe zbut papunësinë, sepse çdo vizitor që vjen në një pikë agroturistike si ne që shkojmë nëpër pika të ndryshme nëpër Shqipëri e tjera apo edhe Kosovë, ne nuk shkojmë vetëm ta hamë drekën, po edhe blejmë diçka nga ai vend. Blem, për shembull, pikat agroturistike kanë mund bëhet në përpika agroturistike edhe reklamimi edhe shitja e punimeve artizanale të grave, sepse ne kemi një ndjeshmëri të madhe ose një mungesë të madhe aktivizimin e gruas në ekonomi edhe në punë, sepse dihen rrethonet edhe ty që janë tregu bujqësuar nuk kushtu rëndësia e madhe e shkollimit të femrës deri në shumë vitet e fundit, kurse në 10-15 vitet dihet që është masive shkollimi, po më herët një disa gjenerata janë që jetojnë të moshës mbi 35-40 vjeçare janë të paarsimueshme, do thotë për të futur në tregun e punës. Kurse zhvillimi I agrokulturës e I agroturizmit jep mundësi të qasjes në punë të femrës rahovecione. Sepse aty është kuzhina, aty janë fermat e ndryshme të shpestarisë, të kafshëve, të fermat bujqësore, rrushi, perimkultura, përpunimi i rrushit, përpunimi i perimeve të ushit, reqelnat, mjolta, gjitha ato futen pastaj në treg. Po ashtu e jep mundësi që edhe familjet më të vogla që mund të kenë 3-4 orë o borë, ta fusin në funksion të prodhimit të një lloj turshie, të një lloj recete që mund të jetë interesante për një pikë agroturistike e cila për me qenë në shërbim interesant për klientët e vetë
mund t'i gjurmoj edhe t'i ulumtoj edhe ma shërbimi edhe nga familjet më të vogla, që prodhojnë më spaku edhe ajo të futet në treg. E thash më herët që asnjë prodhim joni nuk duhet lejohet që të kalbet edhe të hudhet në mbetërinë. Po çdo prodhim vendur, çdo pikë djersë e qytetore të futet në treg dhe të merr shpërblimin e merituar. Ndoshta do dalim paksa prej programit, mi po e thënë një diçka të bukur që un gjatë gjithë, hajde themi, karrierës time gazetareske e kam kultivu fuqizimin e zanit të femrës. Kabineti yt do ketë përfshirjen edhe të femrëve, apo do jetë i tëri maskilist, si ka qenë ndoshta në shumicën e dikastereve nga qeverit e kaluara? Për të mos u bërë shumë i tepërt, me thanë që me dëshirë do t'i kisha pas gjitha drejturitë të përfaqësuar nga femra, sepse kjo është shumë e tepërt. Synoj që mesatarisht janë 5 femra nga 11 drejturitë, janë 4, 5, ndoshta edhe 6 femra në. E po kjo është e bukur, 50-50. Sepse unë njoh edhe nga puna në arsim, njoh mjaft femrat e zonja që janë në profile të caktuara. Mirë po, siç thash më herët, kriteri im do të jetë përgatitja profesionale, eksperjenca, po edhe gatishmëria e tyre për t'u angazhuar, sepse mund të ketë, unë kam pas kolege të punës ose kom njohë një jetën kulturore sportive, femrat e zonja, po mund të jetë edhe angazhuar në punën e saj që se lejon ordinën e qeverisje. Pastaj njoh ish nxënëse të mia të kualifikuara shumë të suksesshme që mund të përmend edhe me emra, por nuk e shoh të nevojshme para publikut tash, të cilët kanë një eksperiencë shumë të madhe në profesionet e tyre. Po mendoj jo shumë të madhe, po 4-5 vjeçore, 6 vjeçore, po shumë të dëshmuara për cilësinë e tyre për shërbimet profesionale, të cilat me dëshirë më të madhe mund t'i ofroj në kabinetin tim. Bile një rast kisha një doktoresh që ishte nxënëse e imja me të gjitha notat 5, pas një notë më poshtë se 5, gjatë kohës që unë isha kujdestari i saj, edhe tash punon mjeke në një nga qendrat familjore në Rahovec. Shoqja ime ishte e sëmur, edhe më tha, kush ish mjeku, unë u futa edhe poshtë mjeku, më thash ish filon mjekja, një femër, një ishtë zonës imja. Dhe e në zonës e ju ota, po, thash qysh ma e dënu më shërë mu, thash në dëgjo, thash, po të kisha nevojën për një operacion me dëshirë, do të shtrisha edhe do t'isha i gatshëm me ra në dorën e filon e x mjekës, sepse kam besimin e plot profesional të cilën e zotran. Ajo ishte në zonë se e gjitha 5 shëve në shkullë të mesme dhe e gjitha 10 shëve në fakultetin e mjekësisë dhe e kualifikuar e kort, e përgatitur për punën që ajo kryen. Do të me kuadrët e tillë është jo vetëm knasite, patjetër. Mirë po, është një punë veçantë. Absolutisht, dhe një kam përshtypjen një sukses i yt i personal, sepse në një farë forme nxënësit edhe janë një lloj evladi, paktën unë kështu kam patur këtë, të themi, bashkëpunim me ish profesorët e mi dhe kështu publikisht i drejtojmë edhe atyre me një falënderim dhe mirënjohje. Këtu ku jam unë sot është absolutisht merita juaja, sepse ju me atë, të themi, kontributin tuaj, me atë kohën tuaj, angazhimin tuaj, na keni ndihmuar që ne jo vetëm jetojmë dhe të parakalojmë gjatë jetës, po edhe më me lehtësi të arrim këtu ku jemi sot. Kisha dasht edhe një pyetje shumë të rëndësishme, e cila mu personalisht më është bërë shumë shpesh. Qendra industriale, çfarë po ndodh? Ekziston edhe kjo pikë në atë projektin tënd? Sepse kam përshtypjen që po ecin vitet dhe asgjë s'po ndërmerret, ndërkohë që nduket dikun për apterush atje është nisur diçka apo është folur diçka që të realizohet? Realisht unë mendoj që qeverit e paraprake nuk e kanë pas vizionin e duhur për zhvillimin e industrisë. Respekte shumë për apterushën, zaqishtin, brestosin që e në krohën, mbi të cilin është parapo një hapsirë për zhvillimin e industrisë. Mirë, po unë mendoj që një industri e zhvilluar atje është largë qasës e qytetarit, dhe ndoshta mund të jetë efikase pas shumë vitesh, pasi të fillon një qarkullim, një rregullim i linjës së komunikimit të qytetit me autostradën, me lidhjen me Suarek, do thotë autostradën e Suarek. Mirë, por në gjendën aktuale infrastrukturë është shumë ose më mirë të themi çasa deri te ajo qendër, do thotë industriale, është e vështirë për qytetarin. Nuk është çase që mund ta bëjë njeriu për ditë, po duhet të organizoj kohë edhe mundësi të caktuar për me shku me pas atë qasin në atë qendër. Mendoj që brenda komunës ka pas mjaft hapsira për me zhvillu industri, mirë po qeverit nuk kanë arrit me a dal me thith investitor. Ne kemi dikur
para 15 viteve më tepër kemi një ikje në një spitali që është planifikuar nga investitorët tuaj në në që një, nuk ka arrit mes gjatë zgjidhje lokacionit të qeveria komunale dhe ka ikë. Kemi ikje në një fabrike të për punimin e për prodhimin e tjegullave dhe ceramikës që është planifikuar në fshatin Fortes, po ashtu edhe aty qeveria komunale pikrisht qeveria e Smail Latifit që ka qenë në mandatin e parë të Smolit, nuk ka arrit me i bind qytetarë që ndërtimi i kësaj fabrike është në rëndësi të madhe për zhvillimin ekonomik të vetë fshatit Fortes, pastaj edhe të krijt komunës. Sepse aty kanë pas më punësu rreth 70 punëtorë. Edhe vërejtja e qytetarit dikush që i ka mobilizu disa qytetarë emrat e caktuar të fshatit i ka mobilizu kundër ndërtimit aty e asaj fabrike. Arsyeja atyre ka qenë se kjo fabrik e ka në projekt djegjen e gazit, po do të djegë mazut. Do thotë kanë parazgjuar në Londër djegëse dhe për shkak këtij parazgjykimi kanë arrit me eliminu. Sipas informacioneve në terren, aty janë involvuar biznese të ndryshme të cilat nuk kanë pas dëshirë që në Rahovec të prodhohet diçka, po Rahovec vetëm të jetë pikë komunë konsumuese. E këto nuk arrit me bën qeveria e Smail Latifit. Unë në atë kohë kam qenë asambleist, e kam mbështet iniciativën për një debat në asamble për këto, mirë po ju kam thënë krerëve të Fortes në atë kohë që mua nuk po më bindni se kjo nuk do të funksionojë. Do thotë që kjo është e dëmshme për komunitet, sepse investitori ka marrë i ka dërguar në Turki, i kanë pa fabrikët mes zonave bujqësore të ndërtuara ku funksionojnë normalisht edhe zhvillimi normal i bujqësisë, atëherë pse të mos jetë i njëjti edhe në komunë? Kretë çka ka qenë dashur me komunitetin me bon atë kohë, po se qeveria komunale me marrë një garancion nga investitori që këtu të digjet vetëm gazi, jo mazuti, sepse mazuti nuk ka qenë pjesë e projektit, po është parazgjuar se mund të digjet, edhe mund të ketë hilet e tila. Po institucionet mund të jenë të kujdesshme që ta kontrollojnë në pasere. Edhe institucionet për këto funksionojnë, për këto edhe paguhen. Mirë, po qeveria aktuale e Smail Latifit atko nuk ka arrit me bind qytetarë. Por ajo që më çudit mua edhe më shumë është se të njëjtit njerëz që ja kanë kundërshtuar në atko fabrikën, sot i shoh krahti në fushat që tash më bën të çuditshëm sepse kjo është si ai sindromi i Stockholmit në që njeh psikologjia kur i robruari bëhet mik me robin, me robrusin në fjalë. Edhe do thotë unë e shoh si një fenomen interesant, po megjithatë ata e dinë mirë. Unë mendoj që komuna jon ka mundësi me zhvilluar industrinë edhe brenda lokaliteteve, po edhe zona industriale mendoj që duhet ta ketë përparësinë vetë për më zhvilluar mbi. Do thotë ku është para pa më herë. Kemi prekur agroturizmin, kemi prekur ndoshta pikat më kyçe sheshin dhe hajde të themi ri lokacionin apo bartjen e stadiumit të qytetit. Më intereson shëndetësia, sa ose a keni punuar edhe në këtë drejtim, marë parasysh që edhe këtu ka disa qalime. Shëndetësia të morëm për nga infrastruktura, shëndetësia është ka objektet mjaftueshme, shtëpitë shëndetit në përkomunë. Bile ka më shumë se sa duhet, sepse disa janë pastaf, jo funksionale, si kemi rasën e disa fshatër, për mos më theksu se po bëhemi edhe ne kandidatët bajat, jo kjo, të e mërtu ato, mirë po kemi infrastruktur të mjaftushme. Unë mendoj që shëndetësia nuk është organizu mirë, të pas prasysh shërbimet që jo ofronë, si do mos në kohën pandemike, mendoj që ka dështu organizimi profesional, përshkak se qeveria komunale në vend që ti trajtoj veçantë pacientët me Covid i ka trajtuar në të njëjtat hapësirë me pacientët e tjerë, gjë që unë mendoj që në këtë rast më shumë i ka kontribuar zhvillimit të pandemisë se sa mbrojtjes nga pandemia. Po ashtu marrja e dozës së dytë është një problem që theksohet vazhdimisht nga qytetarët ku nuk respektohet termini që vetë institucionet ta caktojnë orarin e dozës së dytë, kurse ti prapë detyrohesh me u nënshtru rradhave të gjata edhe grumbujve, nuk ka asnjë organizim të rujtjes e distancës në ambjentet ku merret vaksina anti-Covid. Do t'jenë këtu disa shqetësime të mëdha organizative. Pastaj, mendoj që te objektet shëndetësore ka një tolerancë, po them në kuptimin e afatit të shërbimit, ku mjekët nuk shërbejnë në afatin e caktuar, po e shkurtojnë nga pak për të shkuar, pastaj për të zënë më shumë kohë në ordinancat e tyre private. Unë e shoh si normale ndoshta,
e funksionimin edhe të ordinancave private, sepse ata ka nevoj me materializu ma shumë profesionin, mirë po, mendoj që duhet të respektuat orari zyrtar. Duhet të respektuat dherë në pikën e fundi. Jo të shkoj qytetëtori endhe pa mbaru orari zyrtar dhe të mos merë shërbimin për shka ka shku, se kur bëndë fjallë për smundin e nuk në dishka që pret, nuk në dishka që bëndë nesër. Po, profesor, halli im në fakt është reparti dializës, sepse është folë shumë e nuk është bërë asë një gjë dhe pacientët që nuk janë të pakët nga komuna jonë vazhdojnë të frekuentojnë që këmë fënë Prizren, Gjakov, Prishtin dhe vendet e tjera. E keni pas në plan këtë ide që të përshpejtoni? Reporti dializës është diskutu edhe në kuën kur kam qenë në Asamble, ka qenë në qeveria e Idris Vehapit me Partinë Demokratike, përshka këtë shtytjes se disa profesionistëve nga fusha mjekësis e kënë pru punën, kënë kryu kuadrat, specializimet, e gjitha ato e kënë orientu punën me një mbështetje solide nga politika, po e kënë kryu punën vetë, ata kënë organizu, kënë kryu stafin edhe ato standart për mundërtu një qendër emergjente, kurse po të marrësh në onën tjetër, pra mbetet një qendër ju organizu nëso duhet për nga funksionimi i saj. Aja që është me rëndësi është që qendrët tona nuk po e ofrojnë shërbimin edhe nuk po e bindin banorin e komunës Rahovec, përfshi qytetin dhe fshatë që të marrën shërbimet aty, që të marrën shërbimet, sepse organizimi mungon, organizimi profesional, stafin e kem, organizimi mungon. Në këtë, po mendoj që edhe reportin dializës është më shumë përshkak që ka ik nga vëmendja e politikës, sepse ne në dializë nuk e kemi shumë votos, mund t'jen shumë një numërit saktumë, një njërë që ka nevojë si familjeve, po këto partit tona që kanë qeveris dhe rësat ma shumë kanë prire me investu aty ku ka komunitet më të madhë edhe përmërsisht rëndësis të investimit. Ku ka komunitet më të madhë, mirë po her pas i rrë dhe investimet kapitale kanë qenë investimet që kanë hedhë edhe dyshime për koreksin e tyre. Te fusha mjekësis dhe shtë me theksu një detaj që unë e kom planifiku, ne kemi familjet e tëra që kanë ngellë, si që theksuva më heret, vetëm krye familjarët, në përshtëpije, në shumë raste edhe kërë familjarë të vjetët e cilë nuk jenë të afë më shërbi për veti. Unë ka mendu që të pas prasysh mundësin e kontaktimit për mes rjetëve sociale, për mes linjeve telefonike që tash janë shumë të lira, qendrat, do thëtë, e shtëpive të shëndetit, që i kemi në për komunitet, ato duhet ta kenë databazën edhe regjistrimin e të gjithë banorëve që nuk kanë mundësi të kenë qasit të rregullt në shtëpitë shëndetit. Dhe ata banorët të kontaktohen të paktën një herë në javë, zyrtarisht jetë obligative kontaktit tyre telefonik të paktën. Kjo shumë i bukur. Pastaj, të ketë edhe një ekip mobil i cili shkon edhe i frekuenton ata që s'mund vinë fare, ata që s'kanë mundësi të vinë. Edhe të kujdesroj edhe trajtimin ose marrin e terapive, sepse shumë pleq edhe harrojnë ose neglizhojnë morën e terapive dhe i nështrujnë pasta shëndetit e dopt. Të kujdestrojnë, pasta edhe të furnizohen asë sa është të mundër me barna esencialit të cilat janë papagjes edhe në qendrët e tona, edhe pse shumë mungojnë barnat esenciale, dorë në zemrën në përmosht të qudisme, sepse është akt humanitarë kër e shërben me barna esencialit të cilat me ligjë janë të lirume. Unë mendoj që mund edhe në shtëpi të asistohen plesht tonë të cilat jetojnë në kushtet mjerume në kuptimin në rrëdhë para emocional, pastaj edhe të shërbimit të cilët. Ata mund të kenë palatët të bukra në të cilët jetojnë, por nuk i kanë njerëzit, nuk i kanë kontaktin me, nuk mund t'i marën shërbimet në prestacione e tjera tjera. Po më dhe në këtë pikun, mendoj që e kam një zgjidhje shumë të mirë për familjarët, edhe kjo do t'i bënd edhe mërgjimtar që janë shikus t'i juj, që të ndijen më komod kur e din që ndikush njëherë një javë e pëtë për gjendën e ti shëndetësore, kujdesit për terapinë shëndetësore, e furnizon me barna esenciale, edhe nëse ka nevoj edhe bardh me automjetet të transportit shëndetësore. Mirë, është edhe pyetja ime si do duket qyteti me Xhafer Bytyqin kryetar. Po, unë mendoj që pas 4 vitesh që vrisë stime, qyteti do ketë sheshin e kompletuar sheshin e qytetit, minimalisht me ndo një përshindje shumë vogël të pa finalizuar, po me ndoj që do tjeti finalizuar sheshi, përshka këse e kam strategjin e duhur të ndërtuar me profesionist të fushave të ndryshme. Qytetit do të ketë teatrin e vetë brenda parku të qytetit, do të ketë stadiumin poshtë qytetit me fush në dimse, do të ketë ofër, qytetit do të ketë këtë tregun e gjelbërt edhe të kafshë brenda qytetit, është një hapsirë e lirë,
ku mund zhvillohet një treg, sepse Rahoveci është një lokalitet i cili është ndërtu ose është zhvilluar ekonomisht, ka qenë pikë e rëndësishme tregtare për Dugazhinin edhe Llapushën, do thotë për që kanë çarkulluar deri me Drenicë me vështri e Frezaj kanë çarkulluar na për Rahovec. Ka qenë piku edhe janë akomoduar, kanë qëndruar në Bojtina, po edhe kanë zhvilluar marrëveshjet e tyre tregtare. Mendoj se Rahoveci më shumë se çdo kush tjetër meriton një treg të gjelbërt brenda qytetit, i cili ju ofron qytetarëve furnizim me prodhime të ndryshme. Plus, ai qytet, ai treg mund t'i ofrojë edhe banorëve nga rrethina të sjellin prodhime si është pula, veza e fshatit, prodhime, do thotë, bylmeti. Po, bylmete, drithra e tjera, gjithçka që mund t'jetë interesante edhe për kuzhinat familjare, dhe të morin të freskët, të morin në një menaxhim ndoshta më të volitshëm, po dhe të materializohet mundi i bujkut në për ora. Do të kjo është ajo, sheshet e qytetit do të jetë një kujdes i madh për zhvillimin e sheshëve të qytetit, zgjerimi i disa rrugëve, i disa shesheve, krijimi i disa parkingjeve, aty ku ka hapësirë janë të volumtuara pikat, sepse nuk kem nevojë tash me në të gjitha detajet, po ashtu do të jap një hapësirë arkitekturës inovative, siç është Griplandi, apo edhe ndërtimeve tjera. Për shembull, unë kam pasur në fushatën e 2017-s për asamblesë dhe ndërtimin e një muri memorial për rezistencën e banorëve të Rahovecit kundër ardhjes së forit rus në qytet. Unë mendoj se aty ka qenë një sakrificë e barazvlefshme me luftën për shërimin e Rahovecit. Pse them e barazvlefshme? Sepse aty ke pa nona me fëmijë në djep duke rezistu, aty ke pa pleq mbi mosh 80 vjeçore të rezistu, aty ke pa mosha të ndryshme, ke pa fëmijë të lut, ke pa intelektual të shkru, të lexu apo të bën diçka tjetër ose të bën mohabet, ke pa sportist të luaj shah apo diçka tjetër. Janë gjitha kategoritë që e ndjejnë atë emocionin e fuqishëm kur lëvizin në drejtim Malisheves, prandaj aty ku është bërë rezistenca, unë mendoj që duhet të jetë edhe një mur memori që e kujton atë rezistencë, që është historike dhe është e veçantë ndoshta edhe në historitë e popujve të tjerë. Dhe do ishte e dhimbshme mos shënohet, ëh, një lloj lapidari apo muri si çfarë. Edhe duhet të ketë përvjetor një ditë veçantë. Patjetër. Mirë, çfarë kemi mbetur pa prekur? Sporti, kultura, atraksion i madh dhe u gëzova shumë kur përmende edhe riaktivizimin e kinemas apo jo teatrit në komunën tonë, sepse vërtet këto punë, këto sektore na kanë mungu. Ne, kur thajmë ne, mendoj vetën timin, po edhe gjithë të tjerët, për një film duhet të frekuentojmë Prishtinën apo Prizrenin, sepse kinema e jonë është jo funksionale. Nga që vetë jam medie për 20 vite në këtë aspekt, e ke përfshirë edhe medien që të ti asistosh, qoftë edhe me vizitat më, të themi, më të shpeshta, po edhe duke e ndarë ndonjë fond. Unë jam personalisht të këmbon edhe një karierë të shkurëtër në media, kam qenë kryeredaktori i Gazetës Qërimi, që ka qenë organ politik i LKQK-s, në fund vitet 2000-2010, kam botuar disa numërët gazetës, kam qenë para prakisht korespondent edhe dikur antar, pastaj edhe kryeredaktor, po ashtu më pëlqen publicistika, merrem nga pak edhe me krijimtari letrare. Media do të kenë një fokus të veçantë. Mirë po, medias unë do t'i krijoj një hapësirë në bazë të nevojave dhe kërkesave që ka komuniteti. Jo të trajtohet vetëm si një sektor të cili duhet t'i japim diçka, por në radhë parë duhet t'i japim një korridor të përtus. Për shembull, fund e komunës të kenë një vëzhgim të vazhdueshëm nga media. Puna e kuvendit të ketë një vëzhgim të vazhdueshëm, një transmetim të vazhdueshëm live të punimeve. Jo ne të kemi një asambleist ose antar të kuvendit i cili për 4 vite nuk e ka hap gojën asnjëherë për të ngritur një çështje, tash del pas 4 viteve prap kandidon për me boni me kërku besimin e shqiptarëve. Sikur të ishte media, sikur të ishte publik, seancat do të ishin pa më publike se sa, se ata janë përpjek diçka me bën deri tash, por nuk e kanë arrit me bën publikimin e punës në kuvend, sa duhet. Mendoj që edhe qytetari do ta kishte më lehtë për zgjedhjen e përfaqësuesve të vet në kuvend dhe do të përzgjedhte njerëz më adekuat. Kjo do të ishte një hapësirë mendoj mjaftueshme, pastaj përcjellja e aktiviteteve kulturore, sportive, të gjitha ato do të ketë hapësirë edhe mbështetje aso komunës si institucioni për mediat.
Profesor, kemi mbetur pa përmend, në fakt e përmendëm, por jo pak më gjërësisht sportin dhe turizmin veror. Unë mendoj që sportin Rahovec ka marrë një hov zhvillimor, të i pas prasysh zhvillimin e luajtjes e garave në Super League të handbollit edhe të basketbollit. Në këtë rrafsh basketbollin ka një përkroje të mirë nga komuna, ndoshta mendoj që është solide. Handbolli ka pas një përkroje më të vogël, kemi zhvillimin e garave në ligë të parë në futboll, po kemi edhe 3 edhe 4 ekipe në ligën e tretë të futbollit. Kemi një ngjecje të madhe në zhvillimin infrastrukturor, sidomos në sportin e futbollit që është më aktiv dhe më popullor. Dimrin e kaluar, ekipet e futbollit të Rahovec të gjitha kanë zhvilluar ndeshje jashtë komunës, në mungesë të një fushë sintetike dhe të një stadiumi të Mirfield brenda komunal. Këtu disa përgjegjësi binë për shkak të mungesës së rregullimit profesional të stadiumit të Rahovecit, po edhe të stadiumeve tjera ku nuk është bërë drenazhimi i duhur, nuk është bërë dhëu i duhur dhe nuk është rregulluar bari, nuk është mirëmbajt bari, jo nuk është mirëmbajt, po duke qenë drenazhimi i dobët, dheu i dobët, bari sa do që përpichesh me mirëmbajt nuk rrinë, nuk e zhvillohet normalisht, se duhet i kryon para kushtet. Pastaj, në këto kushte, kur nuk funksionan bari natural, duhet jetë alternativë bari sintetik. Edhe gjithë kjo komunitet një futbol të organizum nuk ka pas mundësi me zhvillu asë një ndeshje, po flasin për stërvitje jo se jo, po asë një ndeshje të zyrtare, një ndetru me dalë në Gjakovë, për zërë në Gjetiu, për me kryu hapsira, për me zhvillu ndeshjet sportive. Une, nëse do të kemë besimin e qytetarëve, do të kujdesim që shkollat e futbolit, edhe klubet të kenë se cila fushën e saj ku mund të zhvillojnë ndeshjet edhe stërvitjet edhe ndeshjet zyrtare. Në radhë parë, do të ketë fushë sintetike, urgjentisht duhet të ndërtojnë një fushë sintetike për të kaluar fazën emergjente, pastaj zhvillimi edhe në pika tjera ku mund të zhvillohet. Mbështetja ka qenë mjaft e dobët për shkak se ne kemi para, do thotë e përmendë pak më herët që dy shkollat të futbollit në mungesë të përkrajes i kanë ndërprerë garat, që do thotë kanë ngel jashtë rreth 150 futbollistë rinj. Kjo është fatkeqësi për neve. Edhe mendoj që duhet të kalojmë këto vështirësi të punëve tona ose të mbështetjes së komunitetit sportiv. Sa i përket kulturës, mendoj që përveç që Rahoveci mund të jetë një kryeqytet i bujqësisë apo edhe i agroturizmit, Rahoveci mund të jetë edhe një kryeqytet i kulturës. Kur themi një kryeqytet i kulturës, sepse ne kemi disa aktivitete kulturore si hartfesti, agrofesti, anadrinia e hën, festivali i poezisë, kolonia artistëve etj. Që kanë, do thotë, kemi një mori aktivitetesh kulturore të cilat mund po sjellin edhe mund të sjellin në vazhdimsi edhe secilën herë më shumë vizitorë të jashtëm, të cilët i përcjellin, marrin pjesë dhe i përcjellin këto aktivitete kulturore. Mendoj që me një zhvillim të kujdesshëm edhe të mençur të infrastrukturës kulturore, me një përkraje të nevojshme për këtë komunitet, mendoj që qytetë Rahovec gjithmonë do të ketë vizitorë të jetë të fushës së kulturës, sepse gjithmonë do të jetë aktiv në fazën organizative ose të realizimit një nga këto aktivitete, sepse edhe këto edhe ashtu janë të shpërndarë në kalendarin vjetor gjatë 12 viteve. Te pika e tretë që më parashtu në pyetje për turizmin veror, te turizmi veror unë kam planifikuar që shtrati i drinit të bardhë, i cili është degraduar në 20 vitet e fundit nga eksplorimi i zhavorit në mënyrë të pakontrollueshme, nuk është bërë asnjë ndërhyrje nga institucionet që eksplorosit e zhavorit prapë ta lënë trasen të paktën të rrafsht ku mund të gjelbrohet, ku mund të zhvillohet një aktivitet, ku mund të ketë çase në ujë e tjera. Unë si ri jam fresku, jam lanë, kam notuar në ujrat e drinit të bardhë dhe ka një ujë të mrekullueshëm. Kurse sot na mungon. Aty duhet krijohen ato pikat ku mund të ketë plazh, rrezitje, notim, kërcime të ndryshme e tjera që mund të organizohen nga banorët, sepse para luftës ne kemi pas një komunitet të Rahovecit që ndoshta 80-90% e ka pas të njohur metodët e notimit, ka ditë me notu, kurse sot edhe fshatët më të afërta me lumin, do thotë gjeneratë e re, nuk dinë me notu. Këta që jenë të pas luftës, gjeneratët e pas luftës, sepse nuk kanë qasje në ujë në drinit e bardhë. Një ndër problemet është
rregullimi I natyrës, mbrojtja nga hudhja mbeturinave, krijimi I zonave të sigurisë të kontrollohen zonat mos ketë objekte gjësande që rrezikojnë shëndetin. Po ajo që është më rëndësishme është filtrimi I hurave të zeza që derdhen në lum. Fillimisht unë e kam bën planin që të ketë filter natyral, ku derdhat brenda një filtri natyral të derdhat ujrat e zeza dhe të filtrohen nëpër zhavorin e trashë, do thotë nëpër shodrën ato që për mukullune, para si mukullune ujë, pastaj të vazhdojnë me gropa septike të tjera. Jemi në minutat krejtësisht në fund, në fakt edhe e kemi kaluar këtë kohën të themi të rezervuar, por pyetja e fundit, çfarë keni ju e nuk kanë kandidatë të tjerë, apo për ta modifikuar, pse duhet ta votojmë profesor Xhaferin dhe jo kandidatë? Faleminderit. Unë mendoj që qytetari I Rahovecit ka shumë arsye me votu Xhaferin në radhë parë për shkak të aktivitetit tim më shumë se 20 vjeçar në jetën publike. S'po flasim për luftën, po flasim për aktivitetet politike, kulturore, sportive, në mësimdhënie, në gara shkollore, në aktivitet kulturore, gjithkund ku marr pjesë në sport, kulturë, gjithë ku ku marrë pjesë, kom të regu sukses, kom të regu inovacion me punt me aktivitetet mija. Jam themelus I festivalit Anadrinia e Hon, jam themelus I festivalit virtual që ka ndodhë për herë të parë, Anadrini Folk, që kom organizu në kohën më të fështirë të pandemisë dhe ka dalë me shumë sukses, edhe është I transmitum të portali Anadrini Press, edhe ku mund të shihen edhe sot programi kulturore dhe vlerësimet e profesionistëve. Sukseset në mësimdhënje, në sportit, puna në kuvendin komunal e tjera, aktivitetin e përfushata elektorale, gjithë këto ma kanë dhënë një eksperiencë e cila mendoj që është e mjaftueshme, për të mos thënë më shumë se e mjaftueshme, për të fituar besimin e qytetarëve për të drejtuar komunën. Mendoj që gjatë karrierës time në jetën politike kam arrit me I prek për së afërmi hallat e qytetarëve, edhe me I hulumtu rrugët më të mira për zhvillimin ekonomik, për rujtjen e shëndetit emocional shpirtëror të qytetarit, për zhvillimin infrastrukturor, për zhvillimin e rujtjen e arkitekturës tradicionale. Thjesht kam pas qasje me çdo kategori shoqërore. Ajo që më ka bërë përshtypje në disa pyetje të elektoratit kur kam biseduar në këtë fushat, ishte se Xhafer mos po humbim votën. Edhe kjo me të vërtetë ishte një pyetje interesante. Kjo në fakt është nga ato pyetje, sepse bashkëqytetarët tanë janë disi të ndrojtur, kur është kjo kandidati pavarur, mos vota ime shkon huq, mos vota ime është e kot, apo mos vota ime nuk do vlerësojt dhe nuk do e merra të kahin e duhur, ku edhe është e adresuar të temi kështemisht. Pa tjetër. Zakonisht, votuset shpesher kanë prire me votu ato që presin që të fitoj. E qartë. Nuk fokusohen të cilësia. Unë mendoj që vota nuk humbet nëse shkon në adresën e duhur ose të kandidatit me mirë. Unë mendoj që në këtë fushat jam kandidatit me përgatitur, kam vizionin më të qartë edhe kam bashkëpunëtorët më të mirë profesional në teren të cilët nuk janë të kufizuar as nga politika, as nga profesioni, as nga moshë, as nga gjenia, as nga përshtypje, as nga bindjet fetare. Të gjitha këto kategori janë në përkrojën time dhe mendoj që vota do të humbej nëse nuk do të shkon të aty ku I thot zemra votusit, po do të shkon të aty kur votusit përpichet me gjithë cili do të fitoj dhe tja hudhi vodën ati që fiton. Mirë po unë mendoj që gjithë vote hudhur për një kandidat, pa mërësish për shtypjive tua, a fiton apo së fiton. Po kur e hudhë vodën të ajtë që ti e ndjenë si qytetarë, se të ky kandidat do të kemë mbështetjen ose përfaqësim edhe të ideve të mija, edhe të dëshirave të mija për zhvillimin e komunës, ose të qajtë, të themi, kushtimisht të qajtjes e halleve me cilët përballet një qytetar, mendoj se ajo votë nuk është e humbur. Pavarësisht rezultatit final të zgjedhjeve, sepse ne jemi 5 kandidatë dhe njëri do ta fitojë garën. Prandaj duhet ta marrim me sportivitet edhe ne kandidatët, po edhe votuesi duhet ta merr me sportivitet rezultatin. Mirë po, duhet të ndjehet krenar për votën ku ka hudh. Nëse ai pas votës nuk do të ndjehet krenar me vendin ku ka hudh votën, ajo është votë e humbur. Pavarësisht a është fitues apo humbës kandidati I tij. Mirë po, unë besoj shumë që unë do ta kem besimin e qytetarëve, ka fushat mjaft, edhe besoj se shtresa intelektualve e fushave të ndryshme që më njohin kanë një përshtypje shumë të mirë edhe për prezantimet edhe për programin, sidomos për programin
edhe për karrierën tim, edhe për bagazhin kombëtar, familjar, edhe të kontributeve, mendoj që jam kandidati i duhur për zgjedhjet e 17 tetorit 2021. Profesor, shumë i lumtur që e nisëm kështu ciklin e emisioneve gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpse, pikrisht me ty të parin, sepse e thash edhe në hapje të programit, ne jemi medium i pavarur, ne përfaqësojmë audiencën, mërgatën, bashkëqytetarët tanë, e kemi të vështirë të jemi përkrahës të atij apo të kësaj, edhe më në partije, por që duke ju uruar shëndet mbi të gjitha dhe një fushat të suksesshme dhe të mbarë, ju falenderoj për kohën dhe kënaqësi që ju patë në studio. Ju falenderoj edhe juve për kohën që më kushtuat. Unë e uroj që ju të jeni të pavarur si medium. I përshëndes edhe elektoratin tuaj të pavarur dhe dëshiroj që edhe ata ta votojnë kandidatin e pavarur me numër 176 me në zgjedhjet e 17 tetorit. Besoj që kjo do të jetë vota e suksesit edhe do të jenë të kënaqur me vizionin, me punën që do ta bëjmë në 4 vitet e ardhme. Po. Faleminderit shumë teleshikues të dashur, e kuptuat 176 profesor Xhafer Bytyqi, përndryshe kandidati pavarur për të parin e komunës tonë, edhe njëherë falenderojmë dhe i urojmë shëndet dhe i shkoftë të mbarë ky rrugtim për të zotin e shtëpisë apo jo të komunës Rahovecit. Në emrin tim, në emër të ekipës së gjurmët, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, për t'ju mirëpritur në programet e tjera. Mirëmbrëmje.